Zgjedhjet treguan trendin, treguan tendencën drejt përmirësimit demokratik të Shqipërisë, do ta çojmë deri në fund demokracinë. Çfarë kuptoni me do ta çoni deri në fund demokracinë, zoti Gjela? Po çfarë kuptoni, unë s'kam dalë për të flasë për demokracinë, kam dalë flasë për zgjedhjet. Zonjosh, ju lutem. Demokraci do të thotë që votat numërohet sipas vullnetit të popullit. Kjo është demokraci. Demokracia është vetëm vot, e lirë. Pa atë nuk ka. Dhe neve kemi bërë betejë të madhe për votën e lirë. Kemi 1 vit e gjysmë, më tepër se 1 vit e gjysmë që kemi bërë betejë. Beteja do vazhdoj, edhe kjo rast, edhe rasti i fundit betejë për votën e lirë ishte. Dhe ne si koalicion kemi marrë 2/3 e Shqipërisë. A e keni parë? Problemi qëndron që do thoni ju janë hedhur para, janë hedhur gjë, ti hidhen para. Vullneti i popullit nuk ndryshon. Kjo bëj të ditur dhe atyre që donin të punone me para. Dashuria dhe urrejtja nuk neutralizohen me anë paras. Kjo ka qenë një tendencë popullore për të votuar kandidatët tanë. Dhe ata votuar në të gjitha bashkitë kryesore të Shqipërisë. Më tregoni, a janë votuar? Pse vonohet KQZ-ja? Pse vonohet KQZ-ja? Pse? Sepse s'ka dignitet humsi? Sepse është politike? Nuk është politike në këto momente. Në këto momente KQZ-ja ka përgjegjësi juridike shumë të madhe bile. Sepse mbaron së qeni politike dhe është vetëm kalkulatore e thjesht e një rezultati që e di opinioni publik, e di gjithë media ndërkombëtare dhe e di gjithë opinioni publik ndërkombëtar. Ju lutem, me që më dhatë rastin, i them kryetarit KQZ-s, boll se po i umbet durimi i shqiptarëve. Bëm mbledhjen aritmetike dhe deklaro dhe bindi njerëzit e partisë tënde, lider që thuaj që unë s'ka mas një ndorë me përjashtim të vijës u shumatore dhe të mbledhjes të gjithë tabeleve të rezultateve të 11 zonave Tiranë. Sa si një tjetër s'ka ndorë. Zotin Gjela, Zotin Gjela, sipas proces verbaleve të opozitës ose sipas të dhënave të opozitës, a jeni të sigurt ju se jeni fitues në qytetin e Tiranës? Ti ke bërë ndonjëherë pyetje sipas proces verbaleve të majorancës, ke parë proces verbale të majorancës zonjush, keni parë? Jo, ato janë për të gjithë. Proces verbalet janë akte administrative, zonjush. Janë akte administrative. Akti administrativ është i barabartë si për mua dhe për ty. Ne kemi deklaruar dhe kemi nxjerrë opinionit aktin administrativ që na bën fitues. Po presim të fundit, që është akti administrativ që mbledh tabelat e rezultateve. Të tëra ato që dëgjoni, jo kemi gjetë flet këtu, jo kemi gjetë flet atje, hajdeni te koshi i mbeturinave urbane të lagjestime, të japu në 20 flet tjera. Nuk flitet kështu. Flitet me ligj, zonjë. Nuk ka flet të tjera. Fletët janë ato që janë gjetur në kuti. Gjithë fletët e tjera që flasin këta në për media janë budallëqe. Nuk i lejon ligji. Nuk i lejon ligji, i konsideron flet pavlefshme. Si një flet e bardhë, si një flet që është hedhur gabimisht në një kuti që s'duhet hedhur, është e barabartë, është 0, është 0. Kot lodheni. Me këto nuk merret fare KQZ-ja. Me këto nuk merret fare KQZ-ja sot. KQZ-ja sot merret, ju lutem. KQZ-ja sot merret vetëm me numurimin. Të marri kalkulatoren në opinionin publik ti numëroj ato tabelet e rezultateve si që ka bërë media. Për shëndet në të media e cila u tregua e sakt, dinjitoze dhe e dashur dhe e respektuese ndaj opinionit publik dhe popullit vetë.